se e ka më kollaj pastaj të ndërtoj institucionet. E qartë, duhet t'ju pyes edhe për emrin e Albulena Haxhiut, të cilin e ka propozuar lëvizja vetëvendosje dhe që në fakt deri më tani e ka shkaktuar këtë lloj ngërçe. A ka qenë i dur ky propozim nga lëvizja vetëvendosje? Po, nëse e krahasoj me Glau Konjusën, kanë shumë dallime. Për shembull, Konjusa ka marrë gjithherë një lloj komunikimi, ka pas një farë higjiene komunikimi brenda parlamentit. Albulena, domethënë, nuk ka pritu me godit, domethënë, kështu fort ndaj kundërshtarëve politik dhe ato kacafytjet politike dhe nga njerë ne kur jemi një jetën publike duhet kemi kujdes edhe për njerëz të familjes, për antarë dhe ka pas disa rastin që ndoshta nuk i kanë bën mirë shumë figurës së saj, por në politik duhet njeriu shumë të ketë kujdes. Unë në momentin kur ka marrë detyrë diplomatike në ambasadë, i kam thirrë çunat e mi dhe i kam thënë që ju duhet të jeni tani të shumë të kujdesni, sepse momentin që ti merr pozitë, familjarët e tu duhet të jenë shumë të matur në publik dhe ne kemi pas shpeshherë burri i saj për shembull me disa komunikime qoftë me gazetar, qoftë me to, domethënë nuk kanë qenë. Dhe ti kur ke një pjesëtar të familjes në pozita publike, ti duhet të jesh shumë i përballur, shumë i kufizuar, shumë diskret, sepse përndryshe domethënë mund ta dëmtosh edhe pozitën tënde edhe të pjesëtarit që është në familje. Domethënë jeta publike ka përgjegjësi të mëdha dhe duhet njeriu shumë të ruhet në komunikime. Dhe por nga kjo gjë, unë mendoj që partitë opozitare kanë pas ato arsyet e veta dhe sigurisht që kanë kërkuar një kandidat dhe sepse në fundit parlamenti nuk është gjë e kotë, unë e përcjella para do dite, kryetari për PDK-s Mebli Krasniqi tha fjalët më të mira për Glau Konjusën, e ka drejtuar kuvendit në mënyrën më shembullore, madje ka drejtu tha edhe në kundërshtim nga njëherë me qëndrimet e partisë. Domethënë duhet ketë një farë lloj integritet, jo një farë, po duhet ketë integritet, edhe politiket, edhe etik, edhe moral, që ditë domethënë të krijojë një klimë kohezive brenda parlamentit. Një që mos bëhet një parlament ku vetëm ka përplasje dhe sharje. Profesor, a keni mbas se ju ndonjë emër i cili mendoni se do jetë më adekuat për ta marrë pozitën e kryetarit kuvendit? Dhe që i ka këto vetit të cilët sapo i përmendat? Po ai mund të ketë shumë, natyrisht që unë nuk i njoh domethënë gjithë deputetët në kuptimin, por sigurisht që ka, natyrisht Saranda Bogojevci e ka dhe atë simbolikën domethënë që vjen nga një familje që ka qenë shumë e prekur nga lufta dhe është një vajzë që flet gjuhë huaja, është një vajzë që biografia e saj flet dhe ka domethënie, sepse në fundit ne luftojmë edhe për imazh. Dhe kur ti nxjerr një kryetar të tillë, është mirë dhe unë mendoj kur njeriu vjen nga një familje e tillë, sikurse është Saranda, automatikisht ty të karnizon të jesh më i matur, të jesh më komunikues dhe të jesh më i respektuar. Dhe për shkak këtij backgroundi mund të jetë kjo. Por figura mund të gjinen mbrana partisë që ka 48 deputetë, asaj ka 47.